Për të 14-ën herë me radhë në fshatin Sel, sot është mbajtur manifestimi pran vera e dinitetit për të kujtuar dëshmorët e rënë gjatë konfliktit të vitit 2001 dhe fillimin e këtij konflikti në malësinë e Tetovës. Në këtë manifestim tradicional kanë qenë të pranishëm edhe krerët më të lartë politik dhe komandant të ish ushtrisë çlirimtare kombëtare. Ish komandanti i brigadës 112 Mujdin Aliu, Hasbi Lika, tha se shqiptarët edhe motutje duhet të jenë të bashkuar, a i kërkoj një unitet mes shqiptarëve. Erdhëm tu, dal nga dal, duke shpresu se do të shkonim shumë më larkë në lidhje me atë të cilën e arritëm gjatë vitit 2001, mirë po, cili do qëllim ose cila do shpres që na ka mbajt deri tani, do të duhet të na mbaj edhe më tutje, por arsye se rruga një kombit nuk është një dekad pas një shekull, po është shumë më e gjatë dhe sukseset e këti kombi duhet të jenë në vazhdimësi, sepse po të shpejtojmë me siguri që shpejtësia bën të vetën, mirë po dal nga dal besoj se do t'ja arrim qëllimit të korim gjitha ato suksese, gjitha ato frutat të cilat i mbollëm gjatë vitit 2001. Ndërsa në emër të shoqatës së veteranëve të luftës, foli Rafiz Aliti, i cili tha se marrëveshja orit akoma nuk është implementuar dhe se njëta duhet që të implementohet në të ardhmen. Pas betejave që zhvilloi ushtria çlirimtare kombëtare në gjithë anët e banuara me shqiptarë këtu në Republikën e Maqedonisë, kori fitore pas fitoreve. Dhe pas fitoreve të UÇK-s, unë nënshkruajt në orë marrëveshje e paqes. Një marrëveshje e cila i dha një shans Republikës së Maqedonisë, them i dha një shans që me të vërtet në këtë vend, duke u nis prej aktit më të lartë të këtij shteti kushtetutës, ligjeve dhe kështu me radhë, t'i barazoj qytetarët e Republikës së Maqedonisë. Ndërsa ish udhëheqësi politik i UÇK Sali Ahmeti tha se akoma ka djem të cilët janë në gjendje që të mbrojnë këtë troje, por ne kemi zgjedhur një rrugë tjetër dhe nuk na trembet çerpiku fare. Ju jeni të gjithë dëshmitar për gjitha zhvillimet. Kemi ditë në kohë shumë më të vështira të menaxhojmë e të punojmë. Prandaj ju siguroj vëllezër, motra e nëna, që bijtë dhe djemët e juaj dinë me sukses menaxhojnë dhe të tejkalojnë edhe këto situata të cilat ne po i përjetojmë. Bile, do u thoja që nuk na dridhët çerpiku as pak. Jemi përpjek dhe po punojmë që gjithë një e ma tepër të forcojmë miqësitë, bashkëpunimin e aleancat me aleancat e fuqishme dhe me aleancat të cilat në kohë të vështirë ne u ndodhëm prapë, siç ishte NATO, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Fjalë për shëndetse ka pasur edhe Gjelal Gashi, kryetari Këshillit Komunal të Kaçanikut, ndërsa këngëtarja Violet Kukaj dhe ansambli Jehona e Malësisë së Sharrit e kanë pasuruar këtë manifestim me këngë dhe valle. Në fund të këtij manifestimi është bërë edhe homazhe në varrezat e dëshmorëve në kalane fshatit Selc.